Drejtuesi i SPAK-u dhe sa kohë s'kam patur një konfirmim prej ti, nuk dua ta ludoj për vendin ku ndodhet, për vendin ku ndodhet zoti Ahmetaj. E rëndësishme është informacioni që ne dispononim dhe avun në dispozicion nëpërmjet pyetjes prokurorisë që a ndodhet brenda vendit apo jashtë, u konfirmua prej avokatëve të tij që zoti Ahmetaj nuk ndodhet në këtë moment në teritorin e Republikës Shqipërisë. Do duhet keni të qartë që mes ditës së kërkesës së SPAK-ut, që është data 7 korrik, dhe mbërritjes në kuvend data 10 korrik, sot jemi 11 korrik, kanë kaluar 3 apo 4 ditë që janë kohë e mjaftueshme që zoti Ahmetaj të largohej nga teritori i Republikës Shqipërisë. A keni marrë përgjigje nga drejtuesi i SPAK se ju keni pyetur nëse po hetohet Erjon Velje për aferën e inceneratorëve dhe për përgjigjen e kryeministrit Edi Rama? Po keni marrë përgjigje nëse po? Nuk morëm asnjë përgjigje për këtë pyetje. Në fakt, pyetjet tona kishin bënë me motivimin politik të kërkesës, pra nëse dy individë si pas dosjes ndodhin në të njëjtat kushte të shkeljes ligjit, për njërin kërkohet arrestimin, ndërsa për tjetrin nuk ka ende një formalizim të hetimeve. Për të kuptuar nëse jemi përpara një përndjekje politike ndaj njëri dhe favorizimi politik ndaj tjetrit, kemi bërë këtë pyetje. Për fat keq, nuk kemi marrë përgjigje nga prokuria. Sekundër, nuk kemi marrë përgjigje nga prokuria për një tjetër pyetje të drejtuar mbi atë që quhet vila e zotit Ahmetaj në palac. Pretendimi i prokurisë është që e ka marrë nga një shtetas, konkretisht nga një personazh tashmë publik për shkak lidhjeve të tij politike me majorancën Edmond Begaj. E kam pyetur nëse po hetohet, nëse kjo është një dhuratë për shkak se korrespondojnë datat, një dhuratë në kuadër të projektit apo aferës së Unazës së Madhe. Për fat keq edhe për këtë nuk kemi marrë një pyetje nga prokuria. Çfarë do të bëjë nesër këshilli meqense mbledhja u shtyn? Nesër do të dëgjojmë pretendimet e avokatëve të zotit Ahmetaj që kërkuan të shqyrtonin provat. Në fakt ne nuk do bëjmë gjyqje në këshill. Un konkretisht i kam pyetur, duke qenë se dërsimi që bëjmë është nëse ka apo jo përndjekje politike, i kam pyetur nëse kanë informacione që është Edi Rama që po nxit hetimin ndaj zotit Ahmeta për të shpëtuar veten, se ne si opozit nuk kemi fuqi për të nxitur hetime në SPAK, pra nuk kemi mjete për të bërë presion. Dhe avokatët nuk ka konfirmuar që ka, po themi, një presion nga Edi Rama ndaj Arben Ahmetaj. Në këtë moment nuk e di për çfarë sqarime është kohe shtesë kanë nevojë, për vetëse një taktik që zoti Ahmeta fitoi kohë. Ja keni kuptuar nga gjithë mbledhja, nëse kemi të bëjmë një përpjekje të Arben Ahmetaj, pra është një arratisje apo avokatët pretendojnë ose mund të thonë që ai mund të rikthehet pas stipendimit? Avokatët pretenduan që nuk është larguar për këtë shkak. Fakti është që kërkesa ka ardhur dje, kryetarja e kuvendit ka marrë 24 orë për të mbledhur këshillin, nuk kishim nevojë për të vonuar kaq shumë. Ndërkohë kanë kërkuar avokat 24 orë të tjera, ndërkohë ka ardhur redi ditës dhe me gjasa autorizimi jepet javën që vjen. E gjitha kjo vonesë është në fakt një vonesë që nuk ka ndodhur në raste të tjera. Unë me vete kam praktikën kur ka ardhur kërkesa për zotin Tahiri, kërkesa ka ardhur në datën 19, këshilli e ka shqyrtuar dhe ka marrë vendim në datën 20 dhe është miratuar në datën 21. Pra brenda 2 ditëve, 48 orësh ka përfunduar e gjithë procedura. Zoti Barre, duke parë sot të qëndrimin e Partisë Socialiste deputetëve të majorancës në këshillin e mandateve, mendoni që do japin okay për të autorizuar? Do ishte çmendurit bëheshin të kundërtën e kësaj. Faktet dhe provat, do unë kam vlerësuar për këtë prokurorinë. Faktet dhe provat e sjella në relacionin shoqërues nga prokuria janë shteruese. T'jemi sinqert, është një punë voluminoze, shumë profesionale, kryer nga të dy prokurorët në relacionin që ka ardhur në kuvend dhe nuk ka asnjë arsye pse kuvendi në mënyrë politike do duhet të refuzoj dhënien e autorizimit. Ka një raport drejtuar seancës plenare apo parashikon të tjera mbledhje? Procedura parashikon që do duhet ketë një raport për seancën plenare. A ka pasur ndonjë kërkesë nga deputetët e Partisë Socialiste apo ndonjë pyetje parashtruar ndaj prokurorëve të SPAK? Edhe një herë lutem se ndërkohë. A ka pasur ndonjë kërkesë specifike apo pyetje nga ana e deputetëve socialistë parashtruar ndaj prokurorëve të SPAK? Nëse zgaboj, kishte vetëm dy pyetje teknike.
nëse ka patur spaku presion nga pushteti dhe nëse plotësoheshin kriteret për zafikuar masën e arrestit me burg. Të dyja këto çështje nuk kanë lidhje me ato për cilë ishte mbledhur në fakt këshilli rregullores. A mjaftuan argumentet që dha prokuroria posaçme antikorrupsion për të krijuar bindjen tek deputetët se ju nuk jeni gjykatës që fat vetë se zoti Ahmeto ju shkon? Në fakt për Partinë Demokratike dhe këtu edhe për mua si kallëzues zoti Ahmeta duhet ishte në burg që në 2020-ën ku Partia Demokratike dhe unë si sekretari përgjithshëm i PD-s kemi depozituar kallëzimin penal në prokurinë posaçme. Ka marrë kjo 3 vite kohë, sigurisht ka qenë e përsëris një hetim i thelluar i prokurisë që shtrirë edhe në pasurinë e zotit Ahmetaj dhe unë i përgëzoj e përsëris, dua ta përsëris disa herë, i përgëzoj që e kanë shtrirë hetimin edhe tek pasuria e zotit Ahmetaj, sepse kjo është një standard që do duhet aplikohet ndaj çdo zyrtari publik. Për çdo shkelje të ligjit do duhet ketë edhe hetim financiar. Më shumë se sa numri nevojshëm për një formuar një grup parlamentar. Faleminderit. Ishim me deklaratën e zotit Gazmend Bardhi, kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka dhënë detaje mbi mbledhjen e këshillit të mandateve të nisur sot në orën 16 mbi heqjen e imunitetit të zotit Arben Ahmetaj. Është shtyrë për nesër, pas 4 orësh procedim ditën e sotme, është shtyrë për nesër në orën 16 mbledhja e këshillit të mandateve me kërkesën e avokatëve të zotit Ahmetaj për të paraqitur më shumë argumente ditën e nesërme, ndërkohë që zoti Bardhi konfirmoi se zoti Ahmetaj nuk është më në Shqipëri.